me dëshmorin Selman Lajshi në Përsanxhak. Kështu e ka tituluar librin e tij autori Xhevat Hasani, i cili ka përfshirë në të kujtime të shumta të bashkëveprimtarisë me dëshmorin gjatë periudhës 1990-1992. Por, përveç kësaj, autori në libër ka paraqitur edhe sfondin e atyre ngjarjeve. Redaktori i këtij libri, Zymer Neziri, e vlersoi qasjen serioze të autorit në paraqitjen e fakteve dhe të ngjarjeve të asaj periudhe. E përgëzoi autorin, Dr. Xhevat Hasani, e falenderoj për besimin e për bashkëpunimin, për korrektësinë e respektin, për saktësinë e seriozitetin në punë, në librin, me dëshmorin Selman Lajçi në Përsanxhak. Recenzentët e këtij libri, Lush Culaj dhe Isa Bicaj, thanë se libri me dëshmorin Selman Lajçi në Përsanxhak sjell fakte interesante dhe të pazbuluara për historianët. Duke e qasur ngjarjeve historike paralele, autori dhe protagonisti i librit, Selman Lajçi, Sanxhakun e shohin si një qemëritë dytë, të mbetur padrejtisht në kuadrin e serviset të marrë të zi. Se ai, edhe kur nuk ishte në luftë, ishte në luftë. Ishte çdoherë i pathyeshëm në idetë dhe qëndrimet e tij. Selman Lajçi mbeti sinonim i qëndresës, sakrificës dhe përkushtimit ndaj atdhell. Të pranishëm në promovimin e librit për dëshmorin Selman Lajçi ishin edhe familjarët e tij. Meqenëse djali i dëshmorit Dardan Lajçi tha se ky libër paraqet një pjesë të babait të tyre, të cilën nuk e kishin njohur. Ky libër është një shpërblim për një pjesë të rrugtimit të popullit ton në një pjesë të historisë shumë të dhimbshme të një pjesë të atdhell të cilës i takoi edhe babi im. Autori i librit Xhevat Hasani tha se është përpjekur që sadopak të ndriçoj figurën e Selman Lajçit. Ishte nga të paktët ata intelektual me arsimim shumë të lartë që kur erdhi momenti, domethënë hoqi kravatën pardesyën e ato petkun akademikut, e hodhi e veshi uniformën e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Libri me dëshmorin Selman Lajçi në Përsanxhak i autorit Xhevat Hasani është botimi i Institutit Albanologjik të Kosovës.